edhe në tuar ka vdekur dhe kështu si që po e trajton çështjen gjykata themelore me peje. Shpresoj që mos të vdesim të gjithë një nga një dhe mos të arrijmë që të përfundohet. Tashti jemi në një rrethon të re, pardje ka ndruar jetë e dëmtuara dhe beteja vazhdon me tutje nga një dhe tjerët këtu që jemi gjallë. Të gjykata në mënyrë të gabuar e kaftuar qendrën për punë sociale në PEJ për t'ia dhënë të drejtat e përfaqësimit të palës së dëmtuar. Nga akuzën qënë muajnë prill të vitit kaluar, ju kanë dorë gjykatës në PEJ 6 muaj që ta cektoj seancën. Nga data 31 e vitit e kaluar, kur ishte paraparë që të mbahet seanca fillestare dhe ku kam qenë dhunë prezent aty së bashku me përfaqësuesin tashmë të ndjerës, kemi hasur në një rezistencë nga ana e gjykatës themelore në PEJ, ku të njëjtit kanë kërkuar që neve ta lirojmë sallën e gjykatorës për shkak se, siç kanë thënë ata, nuk kemi pasur legitimitet procedural për ta përfaqësuar për shkak se e njëjta nuk ka pasur aftësi psiqike për ta dhënë një pëlqim të tillë. Një veprim i tillë i bën nga kjo gjykatë është në kundërshtim të plot ka qenë atëherë dhe tash edhe sot 100 vite në kundërshtim me kodin e procedurës penale të Kosovës sepse një rrethon e tillë nuk parashihet. Në gjitha rastet pala e dëmtuar e ka mundësinë që të përfaqësohet edhe në ato raste kur kemi rrethona të tilla si këtë rast nga ana e familjarit. Madje edhe në rastet kur kemi humbje jete të palëve të dëmtuara që janë subjekt i procedurës penale, atëherë tagri apo mundësia ligjore i kalohet pasardhësit më të afërt këtë rast familjes, vajzës, djalit, motrës e tjerë. Shkon pra radha më e afërt e trashëgimisë e përjashton radhën më gjatë. Kur dikush nuk e ka asken për ta përfaqësu, atëherë e merr rolin organi i kujdestarisë, pra organi shtetëror, edhe e përfaqëson interesin e vetë. Në atë kohë, neve, në njëherë pas asaj, duke e ditur se me qëllim po shkaktohen në këto pengesa procedurale, qëllimi po shihet që ka për të shkaktuar ato pengesa, se nga kush dhe si ato nuk i di. Atëherë neve me datën 3 nëntor, me njëherë, kemi kërkuar heqjen e zotësisë veprimit në gjykatën kompetente, atje në Gjakov, dhe gjykata në Gjakov në njërë urgjente, duke pasur parasysh rrethanat e rastit dhe urgjensen e ka marrë veprimet e nevojshme dhe ka pruhu një vendim me datën 13 vjetor, ku i ka hequr zotësinë e veprimit, dhe pastaj qendra për punë sociale në Gjakov si organ i kujdestarisë me kompetencë në bazë të vendbanimit të tash të ndjerës, ishte dëmtuarës, e ka caktuar kujdestare vajzën e saj. Në që nga jo ko, pas marrës të vendimeve, unë e kam njoftu gjykatën themelore në PEJ, ja kam dërgu autorizimin e ri të notarizuar, ja kam dërgu edhe e vendimin për kujdestarin tash më të përhershme dhe gjykata prej atëherë nuk e ka thirrur asnjë seancë. Janë disa procedura, është faza e konfirmimit të akt akuzës ku ka mundësi që mbrojtja të parashtroj kërkesë për hudhje të akt akuzës dhe ankesë në gjykatën e apelit. Nuk e di se a i ka shterur këto, unë kam kërku nga gjykata në PEJ me informaj për shkak se e kam pas tagrin e plot tashmë dhe e njëjta deri në këtë moment përveç proces verbalit të seancës 31 tetor ku kam qenë fillim unë aty të mbajtjes së asaj seance që më ka dërguar përmes emailit, domethënë deri më tash asnjë ftesë nuk e kam pranuar. Dhe një veprim i tillë kësaj gjykate është në kundërshtim të plot jo vetëm me kodin e procedurës penale, po edhe me gjitha drejta tjera të parapara me akte kombëtare dhe ndërkombëtare, për shkak se sikur se të panderit ashtu edhe të dëmtuarit i duhet zgjidhja e një çështje në kohë të arsyeshme dhe jo në këtë formë siç po bëhet.